Queen Youtubera, Queen Gamera, mirë se ardhët në Gamecast TV. Unë jam Eci, jam qëtu me kanin që ku i kini kanin. Edhe me birdin, po birdi është pirat. Ne i ka vjen këtë dukati që kina pas. Ara, me kanin. Fire at will. Fire at will. Ne me kanin duhet me gjithë. Birdin ka është, kjo loj thiret Black Week mdoket. Dika birdi është me anijet vetë vetën që tona në për oceane. Na duhet me luftu me to. Kani, a ti graj une se komandant jom. Sper sa që mujtë është ti po nese, hajt. Se s'mujtë. Në të orë jam, rrugë. Ku jetë ua? Duhesh me madhon komandën. Për migrat. Duhesh, ha? Po. Me C. Me C. Get ready, stand board. Vesh mujtë me qitë që... Get ready, on starboard. Get ready, on starboard. I bona gati. Ta është mundësht ti. A mundësht? A e hy? Po. Qëre, ajo, ka vjen e! Ku? Qëre, atje! Qëre, o ka livret! Prit, shëma unë t'i graj! Jo, ama unë i graj! Le komandantin! E! Vesh ti mushi që t'one, me të... A, jo aton, tjetër unë bushe! Tjetër unë bushe, ato tjetërën! Ne, që aty bush? Hecim na! Hecim! Bird! Ka je posh zote, ka je. Që asë po më shifë një, a? Jo, pse? Qa ne ka je ca. E se po vete jo. Do drita t'pisho unë dika, po s'po di ka je tash. A je veti me anije, a qysh? Po, vetëm. Tash t'ni anije që tu është? Qyshe, a po më shë, onash. A je na përbola, onash? Po, onash, ona i më gjatë e juvja. Po, ti e me drita atje? Ja, ti larga e tjetër kush. Po është, që është tjetër kush, a është edhe dikush shtu, a? Jo, marrë me që jem qëtu t'u i gro. O, qëre dikush o për para, ka ni. Ku? Qëre për para, po s'po di ka është birdi tash. Ha! E gjeta! A mu shë me livrita anijen, me livrita, mu mu shë anijen. E gjeta e. E gjeta, që ku e kia tona, a pëshe? Që e qa, që po jetë? Livrita anijen, qa është? Që, a pëshe? A përshe bjedin ato? Frye! Frye! Bravo! Edhe dhja! Per pak më vërka. Smuj. Tash, t'ka dole. Bjed, ndalu një vend, ndalu më sik. S'po di që shmëno, lodoj. Po prek e mausin e majt, e djat. E ta qeta si slow. Stop ta qeta, stop it. Medium, fast. Mësik, a e ki stëpirat? Mësik? Mësik, të afruam, jo, veç të afruam njerët të shra burë. Veç të shra. Jo, po ma rras një kjetën. Jo. Veç të afruam të shra burë, prit. Prit se jena... Ku mëre? Mësik të të burë. Dika o shku, që e kua. Ndallu birë, ndallu lufto. Se që e pa topa pe bojnë, veç me pushka. Jo, në burri fort, o në burri fort. Që e shme pushka, me pushka. Veç me pushka, ka dole. Erdhem. Tash është kontakti, ka dole. A pëshe ka një? O, pëshe. Cilo tash a një aktina? A e majta a i djathta. Rruj se ka po gati topat kjo. A ti kje të le asë. Cilo tash a një aktina? Co. Jo, se na e frujnë me top. Co mërë, co? Ku je birë? Co mërë shpisi nuk e ka gati, co? Po s'po di ka është. Co edhe pak, që e gjeko, pëshe. Prejtë se më të repertirat. Për bol, pëshe. Për bolë për shumëtës, që edhe pak? Livrë të anijen, o livrë të bëthëm bre. Pre, a do që shtu? Edhe pak, bra. Fryje! Bra! U qëre kani. Fryje, ka është kjo, fryje! Bra! Një kani. Bra. A, qëta është këmë të orë? Ohoho, këna edukatin. Ja, qëtë me myta? Kur jo? Për tash, ka është kjo tash? Aje, për tash... Ti mushi topat. Tja fryj qëto. Tja prish qëto. Në është është kjo. Ha! Ta poni një birë një kush. Ka bitë kërë. Ndreq! Ti bita. Dallu! Inka. Që kafen e nëzira, kafen... E, kikoja ti për me ndresha njën. Cën edhe...
Reparira. Scos, bun. Fire! Fire! Get on their ship! Bir! Eftë mësë po që asë sinë, mësë më aprisha një në burë. Ja, në këmë të aprisha një në, se erë trapë të të kemë hëmë e mjë. Atë ko api që janë? Kani? Këtë e cënë, u mecë, më shpejtë. Sania... O, në u fundo, Sania! A tash, këtë e cënë. Këtë e cënë, me përmëndresha një burë. Prekë të kanë azunë, burë. Level 2. A, mecë, mecë. I kojë pare më e, atë cënë. Sërë i vërkur, prit të gjojmë kasht. Që te ftyrën e. O, në u pëndo sa një. O, u për... U. Shok, ja pëndo sa një. Apo me shku që ta një ishtu. Që tjetërën. Ku shë ka gjojmë. Në prish i birdi. Vetëm para në. O, komandant ishe. A, në lapë janë të dhe pirota i në komë. Mua mëre! Mua mëre, so e gjeta konopin mund gjit e! Ani po, a mu shumë i po? Prit se tash i në anije tjetër, bo nuk gati birë. A ma komandën met. Qar komandën po të në ti? Komandën, po ma komandën banëm. Lord port! Kanon banëm! Port side cannons need to be loaded! Asë mbona. Krejt bo një load. Adi. Let's fly! Let's fly? Make sure the starboard side is ready! Ku jeni mëre? Kejt, bëni gati kani. Po buo, shef. Qërë ku është taj, qërë ku është taj atje? Bëni gati, krejt. Prit. Ku ka barut? Amani që sine. Miro. Qa kjo mëre gun power? E, kanon bal. A e mbushe qëta? Po. Mirë. Qëto tjetërën e mbushe, mirë. O. Bone edhe qëto tjetërën, krejt mbushi bac. Krejt mbushi bo një gati, hec po drum. Qyqyq. Qa kjo mre? A, me ndreq. Krejt ashtë edhe. Edhe po drum duhet mi gjetë ato. Kuku, birë, qa ka të pretë që ka dina zveta. Edhe po drum mbushi krejt bac. Needs power. Du me thonë këto po drum duhet. Duhet mi jep ato. Un po drum. Që po drum, po. A, ja fim. A, ja kajta në, ja frisha petan njën. A. A, që. A, kësa herë kena me cikua që bruda. Kësa herë jena përgadit në bac. Miro e... Gati është. Një e bona gati bac. Unë e bona tri. Qëta shëm i kom po full gati. Edhe një pëbojmë qëtu. Unë është. Prit. Ku që e power, bre? A, mirë. Need shot. Të nga fështë vas destrojt. E ka prish një tjetër, pa lidi e ka prish. A tjetër, a, ku e kësha pisi? A, ja u kom prisha njetë në juve. Po këm njek njo me shpatë në një kështë. O, pas kam një, e o, gjash, o, jo një, tash, repertirati shpejt kani. Shpejt bëni gati. Me qysh hecë me të? Me qka, me maus hecë, bët. Veq e prek mausin, cak cak ta qeta ty fast, slova, po këton? A, po, ola. I sej me që mjerë, bët, bë. Me ljubërës anije, no? Prit, që ashtu? E, vesh di vetë këna mjetë mecë. Një në adullë. Më s'ka dretë. Unë e i bona gati qëtu, dy... Edhe ishtë... A i gati mecë, për një gjujtëm. Ka dole veç s'pë di, cilë në unë është. Shure mi është t'iku. Komandant, a i qa? I që këmë thotë? Pra birdi! Ro birdi e myti qaj kompjuter që e ka ble. Ku jenë tash? Unë jam të igro anijës. Po jetu shku lërgë që ku jenë ata atje e bac. Ku
ku janë? Ku po bëhet drita atje? Qa gjede, po shkoj? Qa ashtu të kthejnë? Bëjt po jupi unë e qëtu qene. Bëjt ka dole veç, ka dole ka dole ndale veç të këshyrim cila anje polivret, cila së polivret. A i kim bush këto krejnë? Po. Kejt mush janë, vese me leza. Veç me leza. Veç të këshyrim cila anje polivret. Ka e shua së një anje që për i vetë burë. Ha, që ajo drejt, bravo. Drejta? Qajo, drejt. Jo që kjo që është me drita, po ajo për para, i lëshoj ato. A drita? Po, i lëshoj ato. O, bo, komandant, që pojmë. Qajo ka në vjenë, veç të afry njerë kështu. Që pruta i një, o, tre vetë jam bua gje. Më zbaj gore. Ha, e kopi një plumë. Po, valo e kopi. Edhe dyti i kopi. Ajde, për në gati topët, një shkruaj. Prejt, topa po shkoj. Prejt. Fryt tësh! Fu, kujt ka ka. Dy bira u bonin, ik kani. Ik, dy bira u bonin, ku ju në bo dy bira? Katër bira në bo e. E, dresë anje. Ku me ndresh, mor vlas, qysh me ndresh? Dresë anje, sër. Qëre birat këtu. O, kukur, fëndos alia. Qëtë kope i dira. Shkutë ndreqë. O, fëndos. O, i karin qonin. O, s'po e shloj, ndreqë. A im ato tjetër, a gjuhem në tjetërën. A gjuhem në tjetërën. Që kishin e ki? O, e s'na tjetërën s'o ka këthen. E s'na tjetërën këse. S'mujnë, s'mujnë. Po, po, që, ku ikim. Hate shpejt. Që kam vjen këtu e. Qaroj pak qëtu. Qaroj t'ju hypi këtyn dhe. Më shoj me anip, ja, kaj në orën. Që t'u zhujt, ja. Dallu bret, eshta mi u hyp në anije. Dallu bret, ti anije, që ashtu. Shala ka far konopin. Konopin, kërë pojëve ti? Konopin e ka t'i ka ona shë kanë. Shok, më mërvedja, si ju ka pëlqyt që kjo video. Mosërëm më bërë share, like, comment. Vazhdojmë nga. Unë e kani me luftën e piratve, ishte era e parë që pëllujme dhe shumë lojë e zërtë. Po këtu të dvujnë më konë ma shumë vetë. Kjo është e para e qëpëllim, që shi... Best kapitan. Shihim video nashme.